Mirë, tani do të shkojmë në një deklarat nga Selia Blume, deputetin Enkelejd Alibeaj. Rasti i djeshëm i deputetit të Partisë Socialiste Bujar Çela, i bërë publik tashmë, tregon më së shumti se nuk është vetëm një rast i shkputur, shumë të tepër sa kaq. Tregon dhe shtron për diskutim para shoqërisë shqiptare në fakt edhe nevojën për të distancuar nga diktatura enveriste, nga pasojat që ja ka lënë në shoqërinë shqiptare, dhe sigurisht edhe nga ndikimi në të ardhmen. Evokimi i figurës së diktatorit Enver Hoxhës, i datshënuar nga një ligjvënës, nuk është thjesht shkelja e kodit të sjelljes parlamentit, parlamentarëve, gjatë punimeve të parlamentit, por diçka më tepër. Pikërisht atë që unë thash pak më parë, nevojën për të bërë një orë më parë, nevojën imediate, ulurice, urgjente, për të bërë dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare. E në këtë situatë, në emër edhe të kolegëve deputet, në emër edhe pozicionit që kam si nënkryetari Partisë Demokratike, do të kërkojmë në këshillin e etikës parlamentit marrjen e masave ndaj deputetit në fjalë. Si një reagim detyrim moral më tepër dhe një reagim i domosdoshëm. Po përveç kësaj, ajo se çfarë unë dhe kolegët e mi kemi propozuar kryetarit të partisë është që Partia Demokratike të paraqesë një paket të plot ligjore që fokuson pikërisht atë çfarë thash më parë, dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare. Në këto 30 vite tranzicion të gjatë apo të stërzgjatur, jam bërë shumë përpjekje në fakt drejtuar drejt dekomunistizimit. Fatkeqësisht jemi prapë në këtë situatë ku nuk është arritur në një rezultat konkret dhe të prekshëm, teksa edhe një ligjvënës tashmë ndodh që të bëj hosana e të thur lavde ndaj figurës së diktatorit. Për këtë arsye, një paketë ligjore e cila do të fokusoj më së pari pikërisht dekomunistizimin, pajisjen dhe pasurimin e kurrikulave në shkolla, shpërblimin e të dënuarve, e të përndjekurve, ndëshkimin dhe distancimin nga trashëgimia e së djeshmes, sigurisht janë këto synimet tona kryesore të kësaj pakete ligjore. E mbi gjitha, edhe për ndëshkimin aspektin politik dhe moral. Nuk na bën çudi fakti që një ligjvënës i Partisë Socialiste ndërmer këtë akt. Tek e fundit është prova më e gjallë, prova më energjike. Partia Socialiste është pjella dhe trashëgimtarja e Partisë Punës, e trashëgimisë diktatoriale. Kjo pra është ajo se çfarë ngjarja djeshme është edhe një detyrim moral dhe politik i yni. Po, nëse ka pyetje. Zotë Alibeaj, përse Partia Demokratike aktivizon çështjen e dekomunistizimit sa herë që ka ngjarje të tilla siç ishte ajo e djeshmja me deputetin e Partisë Socialiste Bujar Çela? Në vitin 2018, sërish Partia Demokratike tha se do të paraqesë në kuvent një ligj për dekomunistizimin dhe heqjen e simboleve komuniste dhe madje në atë kohë tha se do të ketë edhe një konsult me Fondacionin Konrad Adenauer. Në momentin që flasim, është e gatshme dhe plot paketa dhe më specifikisht, çfarë do të përmbajë ajo? Lidhur me atë se çfarë ju e thoni, me një iniciativë të ndërmarrë nga ana jonë në vitin 2018, po është e vërtet, ndodh gjithmonë, kështu duhet ndodhë në fakt që sa herë zgjohen maktet e diktaturës, siç ndodhi atëherë, siç ka ndodhur edhe në raste të tjera, apo siç ndodhi në mënyrë flagrante dje, janë këto momentet kryesore të cilat japin spunto një iniciative të tillë ligjore. Po, ne ndërmorëm në atë rast një iniciativë, filluam një proces, sepse do duhet të sqaroj që procesi i miratimit të një pakete ligjore nuk është thjesht dhe vetëm një iniciativë e një anshme politike, në fakt është një iniciativë ligjore që duhet i përkas dhe duhet përfshi të gjithë shoqërinë shqiptare, marrëdhënia është midis shoqërisë shqiptare dhe diktaturës.
mes të cilës nuk do të ketë kursesi asnjë lloj ndarje. E filluam në atë kohë, filluam një proces të gjatë konsultimi me gjitha grupet interesit, siç me të drejtë dhe juve e that, morëm edhe konsultimin e Fondacionit Konrad Adenauer me ekspertizën e tyre në 2018-ën. Ngjarjen tjetër pastaj përse ajo nuk arriti të depozitohej, ju e dini tashmë edhe ngjarjet e vitit 2019. Po ja pra, ndodhi ngjarja e djeshme, e cila është një prov ende më e fort. Ajo iniciativë që ndoshta nuk shkoi, po doni ju edhe për fajin ton, në 2018-ën do duhet të shkoj, ju thash, si një nevoj ulurice, sepse eskalimi për herëm tepër, dhe mi gjitha, mos kërkimi i faljes apo i pendesës, si që dhe dje kërkuam, tregon edhe një nevojnë e madhe që do duhet të ndërmeret në mënyrë më të plot, një paket e plot ligjore lidhur me dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare. Çfarë do duhet përmbaj? Shumë çështje ne kemi trajtuar në iniciativën e 2018-ës, o me sa duket është e udhës, që një proces konsultimi i gjerë, ku të përfshien, jo vetëm grupet e interesit, po të përfshien shoqëria civile, do të organizohet në përmjet edhe Fondacionit për Liri dhe Demokraci, i cili do të krijoj këtë proces konsultimi me një synim të thjesht, por besojën delikat. Të mos vjem në kurthin që tjetë një iniciative njashme politike e cila të qortohet që në momentet e para, por të përfshihen të gjitha flukset e shoqërisë shqiptare, të vjetra, të tashme, po mbi gjitha të së ardhmes, për të dhënë ato se cila do duhet jetë zgjidhja konkrete në mënyrë që skena të shëmtuara si ajo e djeshmjat mos përmënden dhe mos përsëriten në të ardhmen. Një proces gjithë përfshirës, një proces i cili bazohet edhe në eksperiencat më të mira europiane. Ju kujtoj se pak kohë më parë, vetë Parlamenti Europian ka miratuar një rezolut për dënimin e krimeve të komunizmit, e pak kohë më parë, krimet e komunizmit janë bazuar dhe janë barazuar me krimet e nazizmit, besoj që eksperienca europiane është një bazë e mirë, mbi të cilën shoqëria shqiptare e vonuar edhe kësaj rade, të mos jetë e fundit, por të ndërmarrë dhe ajo, për të rikthyer në nivelin e të gjitha vendeve të Europës. Absolutisht nuk jemi tërhequr, ju kujtoj juve që paketa e atkohshme ishte një paket e cila i drejtohej çështjes së përdorimit të simbolikës të komunizmit. Në fakt, një paket e plot, siç unë thash pak më parë, për dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare, përfshin jo thjesht dhe vetëm targetimin e simbolikës së komunizmit, e cila është pjesa më e dukshme që e shohim fatkeqësisht në ngjarje të tilla, por do të përfshi, dhe kjo në fakt do të jetë e përcaktuar nga veprimtaria e këtij grupi pune, do të përfshi çështjen e dëmshpërblimit të përndjekurve, do të përfshi çështjen e dosjeve të sigurimit të shtetit, çështjen e studimit më thelluar të krimeve të komunizmit, ka disa iniciativa sot, por asnjëherë nuk janë mbledhur në mënyrë të plotë, çështjen e ngritjes memorialeve dhe ditës për kujtimore të viktimave të diktaturës, pra një paket e plot si pas praktikave më të mira që vendet e lindjes tashmë e kanë ezauruar. Është një avancim, ashtu si që po eskalon për herë më tepër, fakti që përfaqësues Partisë Socialiste kanë hequr çfarë do lloj skrupuli nga deklamimi publik deri dhe brenda selisë së parlamentit, hosanas dhe lavdeve që ata i thurin diktaturës djeshme, është e nevojshme që në mënyrë proporcionale edhe paketa ligjore dhe reagimi i shoqërisë shqiptare të jetë më i gjerë, më i thelluar. Ky është qëndrimi që kemi ne sot. Faleminderit.